Atentatet me eksploziv në Fushkruj nuk kanë kursyer as kryebashkiakun John Bardhi. Mes natën e së dielës, duke u gdhire hëna, persona të pa identifikuar i kanë vendosur një sasi tritoli automjetit të titi Benz të parkuar pra një lokali në fshatin Larush, ku kryebashkiaku ndodhej në një gëzim familjar. Shpërthimi nuk ka shkaktuar lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale, teksa policia ka mbritur në vendngjarje. Televizioni ka një report sill pamje nga vendi i ngjarjes ku ka ndodhur shpërthimi, ndërsa Blut e Krujës ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plotat kësaj ngjarje. Kryebashkiaku i Fushë-Krujës, John Bardhi, në një komunikim me mediat, ka pohuar se nuk ka konflikte, teksa akuzon policinë për paaftësi në zbulimin e këtyre atentateve që tashmë janë kthyer në një makth për këtë qytet. Ai pohon se ka qenë në një gëzim familjar, teksa kur është dëgjuar shpërtimi, ka dalë jashtë dhe është përballur me pasojat e atentatit. Çdo njeri e përjeton dhe ngarkohet nga ndodhja e këtij incidenti, është incident i rënd. Në Fushë-Krujë ka ndodhur shumë incidente të tilla, sidomos te vitin e fundit. Dhe mendoj që çdo njeri që ishte në vendin tim do ngarkohej, por jam shumë i pasër për çka them. Nuk kam detyrime, nuk kam asnjë problem personal, moral apo familjar, duke hyrë nga pronat, nga ngatresat, nga gjëra të tjera. As në breza nuk kam, personalisht as nga familja ime. Shpërtimet me tritol janë kthyer në një fenomen shqetësues në qytetin e Fushë-Krujës, teksa vetëm dy net më parë, objekt sulmi u bë një qendër tregtare në mes të qytetit, sa kaq sulmet nuk kanë munguar as ndaj komisariateve.